vaca, né? Como ali, meu poder. O prisco cabelha? Coxa prisce? Por que é prisce a ti? O prisco teto. Se és prisco velho, por que ganha a ti? Ganha a penuco. Voto në këtë. Kusë thotë të ashtu? Irena. Si thotë të Irena? Voto në këtë. Po ti si thonë? Ja. Si thonë ti? Ja, nuk bëhe mu. Bravo. Bravo.